e bukur thot që nëse ti punon si dua unë, atëherë unë të paguaj si do ti. Ama nëse ti punon si do ti, unë të paguaj si dua unë. Rodine, ti pse më le? Pse më futet në gjallë të rrë? U, qa si po që... U, Rodina. Më tha se do gjenja të kohë madhin këtu, ma të kohë cepsin. Visin? E. Se qa do i kërkoj e visit? Nusa. O, pa, qa? Qa nusin? Qa ti kërkoj sa në tiri e pa të sukut me? A një shko në thire, si e të zezën e thorit me, po... Kur të jecën, të jecën, jo. Po pse, ti me do se do të gjej u nusa? O, pa, qa nusin, se më kënda nami përkesh, mua me. Na gjena i pun me, na gjena i pun, nëse ngellën po a banane veresie. A, do pun. Pun me pun, doa. Po mirë, që aftësi shke? Te, unë kam aftësi drejtuse. Ua. Të drejtoj, shu, ja, mafje. Bravo. Tabakan e drejton mirë. Qësh? Tabakan. Kamarier me? Po. Ik me me qi, kamarier, karam ka... Qa i tha? Kamarier me, si, nga thropa. Kamarier s'bem unë, si... Të më thoi na njeri mua më vonove për osin, unë i bështy në pjatë. Jo, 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 avashti, avashti. Jo, ma Marildo, jo, jo, ja të mendojmë i gjë tjetër. He, qa për bëjmë gjështë? Drejto makinën time për mua, bëj shoferim. Shoferim. A më pëse? Po, vare qa makinë e kemë, Erodine. Po ta kesh mbi 2020, bet. Po ta kesh në 2020, zbet. Se s'dua makinën... Tjetë makina me madhe se mua në mos. Ke pretendime, do me thënë zotrote. E 2024-ës është. Eu, pa, ajo që nga fosh një pare, mi. Okej, jë dakord. Dakord, dakord, jam, 2024-ën me zi prej së të jipi. Gja parë që do bësh, do ikësh të lavazhi, edhe laje, edhe sile. Qërta, sinjora. Ashtu dhe. Të kishim nga fosh një për lekt, me, sa lekt do marë. Po të vazhdoj njërë programi, pas të e flasin për lejë këto purë. He, he, mirë. Mame! E ma qëndë mirë me mame! Me letra, me tërë. Ika, Rodine, ika! Sa popull kontradiktor që jemi. Ankohemi gjithmonë për para, po parat së lambarojnë. Ankohemi krizë ekonomike, blejmë makinat shtrejnëta, duam punë, punës, i bëjmë super naze. Sefe! Hamore, mamarido... Po ti me dje i kishe blerë makinën me, se kishe jeshur qeska të akoma. E, që po thua, më këto janë qeset e gjamit, kam vënë gjamat zim, pse i hoqe? O, me ngërt mortja, unë në pandeja si kishe arruar ti këto me. O, Marildo, po kishe vetëm një detyrë më buridheot, mere makinën ti i keta lajt asilje prapë. Pa të ndobem, me përsa yrat, dija unë atja vja qilë si nësajme, a ishe si aeroplan me. E unë vajte i friva në mrapa. O që ato qesë, kanë të vetëm sa për të mësë të treguar shu i pa do bishëm dhe erdha. Ti zdias të vësh qelsin e makines, do dhe nuse ti. E dhe nuses vetë duat ja e qesë këmë. Po që më duhet mua... Shfar më duhet mua kë informacion... Kotë me ta dish për kulturën, ta dish ke ke marë në punë. Qa? E. Jo, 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 me qëra fjalla, je i pushuar. Që? Pa. Që dim dhe parë me? Po sigurisht me. Po dalë të marë lekët e muajt parë njerë me. Qa po të? Ta shpërnda njerë në Instagram, bëjna i story, shumë e lekë me 5 lekët. Po si udronë, mua Marildo, po kush do jep të gjatë muajt parë? Kush do jep të makinës? Ti jepi me vetë, ti vetë i gjedhe në të akorë, unë të mbaj me mua betë. Mire, e bëjmë shu. Por e seriosisht e ke je i pushuar. Na këtu këte edhe më ka thënë mami mua, ma umirën për privatë si janë qenë, të shfrytëzojnë. Po këtë, s'ke për gjetur kur si puna ime. Amin, mos gjetë qa më kur si puna jote, e ca Marildo. Mame! Bejmë një sylë tjashme, se jam i mërzitur, ma oqin a puna. Ikë me amdej, me një të. Publicitet!